Hajde, brate. Hajde të themi mjaft pa drejtësisë më të madhe sociale në Evropë. Hajde të luftojmë bashkë dhe në solidaritet për shoqëri të denjë për të gjithë antarët e saj. Mundemi dhe i kemi pa tjetër ta mbrojmë shoqërinë nga vjelja e orkestruar, nga sulmi i klasave më të lëndueshme dhe nga sulmi ndaj të varfërve. Hajde të luftojmë për ardhmërinë të cilën ka pemë për të gjithë. Hajde të themi qeshjen në fytyrë e miqve tanë, në fytyrë të kujtëshanë, dhe i privilegjojmë më të pasurit. Hajde të ndërprejmë këtë padrejtësi, të padrejtë jo njërzore dhe jo popullore. Hajde të ndalojmë eksodin masovik të të rire nga këtë shtetë, duke kërkuar projekte produktive dhe jo fasada dhe statuja të vdekura të projektit shumit i vjeta nëndrije. Hajde të ndërprejmë biznisin kriminogjene, premtimet e rrejshme dhe damazhat me investimet e jashtme. Hajde të vendosim të ardhëra minimale të ndeshme për çdo shoqëri në këtë shtet. Hajde të sigurojmë arsim dhe shëndetësi pa pagesë dhe të qasshme për të gjithë. Hajde të kthejmë shtetin social i cili u humb në biznis lavirintet e partisë në pushtet. Hajde të kundërvihemi bankrotimit të përgjithshëm shoqëror, të cilin kjo qeveri i ia pregatit shoqërisë duke u kuazuar sa më shumë çdo ditë. Hajde të sigurojmë shtëpi të ngrohtë dhe ushqim të denjë për çdo familje në këtë shtet. Hajde në mënyrë solidare dhe aktive të hapërojmë së bashku për para armërisë sonë të përbashkët të cilën bashkë do të ndërtojmë. Patit kleptomane në pushtet, parimin e drejtësisë sociale, që është në kushtetutën e këti shteti, e vodën matan. Mirë po qytetarët, sot e ngjejnë dhe e vërejnë që kjo padrejtësi duhet të ndërpritet. Dhe ata dalin dhe i mbushin rrugët për çdo ditë e më shumë. Hajde do të bashkohet me çdo iniciativë për drejtësi sociale. Hajde! Hajde! Hajde pa, se zalaga za socijalna pravda. Princip koji je u našoj od ustav, no kleptomanski te partiji, go svedova na bezglasno slovo. No, krajani, se ušte se držat za toj princip, osnove na naše to opštestvo i naše detstvo, na naša ta nacionalna istorija i borba. Затоа граѓаните секој ден и се повеќе ги полнат улиците и се спротивставуваат на таквите политики и бараат социјална правда. Нема ги луѓето, луѓи ваше. Хајде луѓи. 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 Хајде да кажеме доста е на најголемата социјална неправда во Европа. Hajde da se borime zajedno i solidarno za opštestvo na dostojnstven život i jednakost na site. Možeme i morame da go odbranime opštestvoto od orkestriranata kražba, od napadot nad najranljivite i siromašnite. Hajde da se borime za itina vo koje ima mesto za sekovo. Hajde da ja vratime na smepkata и среќата во лицата на нашите браќа и сестри, комши и пријатели, сограѓани и деца. Политиките на оваа власт се повеќе маваат по крбот на сиромашните, а се повеќе ги привилегираат најбогатите. Ајде да прекинеме со оваа неправедна, нечовечка и ненародна политика. Ајде да го запреме масовниот екзодус на младите од државата и да бараме продуктивни проекти, а не трошење на народни пари во мртви, фигури, статуи и фасади на проектот Скопје 2014. Ајде да бараме прекин и да кажеме доста е на криминалните сделки,
лажни ветувања и бламажи со странските инвестиции. Ајде да воспоставиме минимален, достоинствен приход за секој граѓанин во оваа земја. Ајде да осигураме бесплатно, квалитетно, јавно образование и здравство пристапно, подеднакво за сите во оваа држава. Ајде да ја вратиме социјалната држава, која се изгуби во лавиринтите на партиските и владините бизнис интереси. Ајде да му се спротивставиме на општиот стечај, кој оваа власт му го спрема на народот со неодговорното и енормно задолжување. Ајде да обезбедиме топол дом и нормална исхрана за сите семејства во Македонија. Ајде солидарно и активно да чекориме политички напред код нашата иднина која заеднички ќе ја градиме.